Ky emision mbështetet nga Javën që lan pas ndoqët. Kodës 105L ju vendos kubiti një produkt ky që i zgjat jetën veturës. Ndërkaq, pjesët e jashtme që na mbeten i përgatitëm për ngjyrën e re. Tash, radhën e ka parangjyra ose produkti i njohur si shpritzkit. Këtë e kemi zgjedhur të brendit Master e që është i prodhuar në Itali. Ky është një prej produkteve më të përdorura si parangjyrë, kave t'imbuluese dhe shtrihet lehtësisht gjithashtu mbron veturën. Ndërsa, produkti që kemi vendosur ta përzijim me të është S321, holluesi i brendit Robello që prodhohet në Spanjë. Pas përgatitjes së tyre, nis vendosja produkteve.
derisa të bëhet tharja, ne po shkëputemi me garën Drag Race 1 2020 dhe gjithçka që ndodhi në këtë ngjarje. Shikim të këndshëm. Pasi që u tha, para ngjyra nis korektimi defekteve të cilat mund të jenë shfaqur gjatë punës. Gjithçka kontrollohet me kujdes, ndërsa pas pak do të filloj me detajet. Pasi në pjesën e parë patet mundësi të ndiqni herën e shpeckitit në vetur, në këtë pjesë keni mundësi të ndiqni si bëhet gryrja e shpeckitit dhe ngjyrosja e veturës. Pasit që gjithashtë gëryer, largohen pjesët e izoluara. Vetura ka marrë pamje krejt tjetër. Por është koha për storjet e radhës. Në Surreview vjen Toyota CHR, pak marketing dhe më pas sjellim veturën e garuesit Gazmen Demolli. Shihemi pas pak.
kthyen përsëri tek vendi ynë i punës ku punëtorët e Porsche-s Prishtina me kujdese plot energji të mirë po punojnë në veturën e Arbnorit. Shumica punës rreth karoserisë ka përfunduar, po izolohet dhe po bëhet gati për ngjyrën e re. Fillimisht e dërgojmë në një ambient krejt tjetër ku do të pastrohet e tëra. Tash është koha për ngjyrosje, dhe për këtë proces dhe si do të duket e ngjyrosur vetura do të mund ta shihni javën e ardhme. Deri atëherë, vikend të këndshëm.